Gjatë 24 orëve të fundit kanë vijuar rreshjet e Shiut në të gjithë territorin e Qarkut të Shkodrës. Ndërsa nga informacionet paraprake, deri tani nuk janë konstatuar probleme në sistemin e kullimit dhe mbrojtjes nga vërshimi lumenve. Nga bashkia bëhet e ditur se si pasojë rreshjeve të Shiut ka patur rënje gurësh në aksin rrugor Prekal Breglumi. Në rrugën e Dukagjinit ka patur rreshqitje dherësh e gurësh për të cilat do të punohet me anë të një fadrome për largimin e tyre. Ndërkohë, në Theth një natë më parë pati prurje të shumta të lumit të shalës, por pa pasoja të rënda. Ura që lidh fshatin Theth me ndërlysaj nuk është dëmtuar nga rreshjet, por firma që po punon për rrugën e re atje ka ndërhyrë pasi do të bëjë rekonstruksionin e plot të urës. Në pjesën tjetër të njësisë nuk raportohen dëme. Në disa zona ka patur shkëputje të energjisë si pasojë linjave të amortizuara. Nga bashkia Vautëdejës bëhet me dije se ka bllokim të disa rrugëve nga prurjet e lumit gjatër, ndërsa ka mungesë të energjisë elektrike në njësinë administrative Vautëdejës dhe njësinë administrative Hajmel. Nga bashkia Fushatës bëhet me dije se si pasojë rreshjeve të Shiut është dëmtuar një banesë në fshatin Dar të njësisë administrative Blerim. Banesa e shtetasit Nikol Pietrkola me dy antar, po ashtu janë dëmtuar rrugët rurale në dy njësi, ato të i Ballës dhe të Fjerzës. Nga bashkia Malsi e Madhe bëhet me dije se si rezultat i shirave të rëna gjatë natës ka patur ndërprerje të energjisë elektrike në Shkrel, Kastrat dhe Kelmend.